Përshëndetje, mirë se vini te Këndi Antonelës. Jemi në minuta shtesë dhe përball meje kam shkodranin tim preferuar. What do you do for a living? Thash të vend ciklet direkt. Baj gjanat e mira për me jetu mirë. Për shembull. Po çdo gjë të mirë, baj çdo gjë të mujtun me dalte e mira në legale, tregut dhe çmeç. Më shifën sy kur të fliqë dhe mas levis se je shumë ciklet. Jo, më po më thu që bënë për me jetu e faktikisht unë ta njetën kam ba atë që e dasht me ba mirë. Në na jetoj edhe mirë. Kështu që po bane gjanat e mirë. Nuk në thaj diqka faktike se që bënë. Se që bëj për me jetu sot. Pa. Baj sport, pi uj. Dhe baj dashni me jetën. Bukur. E du jetën. Shumë e bukur kja, më pëlqen si teori. Më pëlqen si teori, shumë e bukur. Filozofi, kjo filozofia jam e jetës. Për me jetu i shnetëshëm, duhet me pi shumë uje me bo sport. Me kanë pozitiv. Edhe energjia pozitive është te për rëndësishme. Shumë e vërtet. Edhe shumë mirë që kësë jelë energji pozitive në Shqipëri, sepse ka të nevojshme Shqipëria energjin pozitive. Fadim dherët. Në që të kenë njerëzit momentet lumë të na. Pikrish për këtë doja të pysja, pse ke zgjell qëkin në vend Shqipërisë ose Shkodrës ma mirë? Qa ka ma shumë atje që s'ka këtu? Unë jetoj në Skotësi. Qa thosh? Qëki. Skotësi doja, soja. Jam shumë emocionume se ti kam një këqyshe vogël edhe nuk po mikin fjallët. Kam e të menjët e patër i këshik në duket. Kështu që... Si Manush i sonë, fillin puntatës nga troj këto dy emrat, Manjit e ti, ti ke fajet. Se mërdi mesaj i dyre, korrigjo Manush. Atëherë. Qa ka ma shumë atje që s'ka këtu? Qa ka ma shumë në Skotësi që nuk ka në Shqipëri. Ka njërës që punojnë, ka njërës që mendojnë, ka njërës që orientojnë të e mira, po ka dhe njërës human shumë dhe ka lidera shumë atë mirës së Shqipëria, lidera që punojnë për vendin e tyne dhe japin vendin e tyne dhe njërësve që ata janë të obligumi i shërbëj, i shërbëj mënyrën matë mirë. Êshtë një vendin regullt me normat e jetës dhe normaliteti është shumë i rëndësishëm njëtë. Por Shqipëria është vendin jem i linjes, është vendin jem i zemërës, sigurisht që e du shumë Shqipërin, po e du Shqipërin me gjana shumë të mira, me njërës sa më pak të këqi, dhe sidomos me lidera shumë më të mirë dhe shumë më të përgjeqëm,